Përshëndetje, miq dhe mikesha. Një broma e themin nga studio e Radio Gjakovës nga Volaja 100 MHz. Kërkojmë djesë pëse u vanumi, jem ka presim orkesën, po pëmdohet son të orkesa, so këna vje, son të... Ska muzik, për mirën pak me politik, po me politik pak matë lezeshme e matë kojshme. Se i se bashku, uroj, mas poj uroj, që këj emisioni joni të gjenë shëndoshe mirë juve dhe familjet e juja, edhe që gjerosin që nëmër të dëgjuze të emisionit me Lalin, tja urojmë Radio Gjakovës 40 vjet, për vjetohen e 40 të eksistimit dhe formimit të radios së zemës dhe shtëpi son Radio Gjakovës. Gjithashtu e njëftoj edhe një lajmë i gëzushëm, për mdoqët do ditë ma të hareshme, ma të gëzushme, ma hepi për shtetin tonë, është edhe fitoha e vllaznimit e në Mitrovic, ku ekipi ynë i zemës fitojmë në rezultat 3-2 dhe uroj, besoj që vllaznimi do të kthehet në formë dhe Bayern kurgjo të arun këtë status në këtë ligën në të cilën është. Sonte tola përmdohet uar dita. Uar dita honë për mi mojt emisionin, në s'ka shka konë t'i letë. Sonë të mësafjer, do t'a kemi një djallë nga Gjakova, i cili në këta dy mujtë e fundit ka qenë shumë aktiv, ka qenë shumë i stresun, por në fund edhe shumë i gëzuar nga se fitoj besimin në qytetarëve të Gjakovës dhe me votet tona, këtë djallë fitoj statusin e deputetit në parlamentin e shtetit ton të Kosovës. Sonte me ne është kryetari i levizjes vetëvendosje Dega në Gjakov, zotriu Agon Batusha. Agon, një mërëma dhe mirë se erdhe. Një mërëma për ty Lale dhe për gjithë ndëgjust edhe Radio Gjakovës edhe po. Shikus që janë në rjetët sociale. Po. Faleminderit shumë për ftesën, urime 40 vjetorin e Radio Gjakovës. Unë jam rrit me valë të Radio Gjakovës edhe nuk di që është me egzistu, me jetu për Radio Gjakovën. Kështu që në veqëroj ditë soma të mira për Radio Gjakovën. Të nërë të Radio Gjakova e ka posë vjallesh në furë, të nërë të valë ka posë të mdoja. Valë bile dhe në Amerikë, po shkoj në Australi, se po në shkoj njësë. Po. Agon, është hera po që jenë në Radio Gjakovë? Jo. Jo, a? Ikonë e përpore në Cecilio Kryetor, po, në këtë emision e di që herë parë. Mirë, mas pojë për të vesa ki pëshu, se më të vërtet o konë aktivitet i në gjeshura, aktivitet shumë me intensitet shumë të madhë, aktivitet me strese, aktivitet edhe në teren, besa. Apo shove, mas pojë edhe si përjetove që të fushat gjithore. Për stres, ne kemi stres në vazhdimësi, se unë jam edhe asamblist, shef i grupit në asamblen komunale. Po, pse keni stres edhe në asamblen komunale këtu të na? Po, së dush, se po, ko... Ani mu që ditë një! Për ne të vetëvendosës është stres po. Për shkak se qytetarë të ankon shumë. Po. Edhe në momentin që nuk e gjeni një vand punës, ose ju ka bo pa drejtsin për vand punës, komuna nuk ja kalëshu një dokument ose s'ju ka përgjigj shpejt, ata nuk shkojnë në për organe tjerë, vinë të na. Vinë të ju. Edhe problemet të të në bojnë problemet tona, edhe na nuk punojnë vetëm në asamblejë si shumica asamblejësave që veç vinë mledhe, që ajo është dita punës, për ta na kemi 30 ditë punë. Edhe qojnë gishtin. Edhe qojnë gishtin, ka herë dhe zdim se pi qojnë. Po shojnë e më tonin e shojnë edhe ata instiktivisht tonin. Po dodo dhe kjo, po fushata ka qenë shumë intenzive kësi heri, përshkak se ndodhen shumë gjana shpejt, nasi vetë vendosin nuk është që se kemi prit, na kemi dit që zgjedhjet janë shtator dhe kena parlamentuar prej vitit kalu, po nuk e pritëm që ndodhen këtë mënyrë. Në tetor, jo në shtator.
Shtator, po, në fillë ke fushata. Shtator, po. Edhe patëm shumë angazhim, po, në fund ja dolën ban për shkak se ke ideja dhe përgjithësi edhe qytetarëve që me ndru komplet fryma politike, që ky mentalitet politik që për 20 vjet na kalon qëtu ku jemi, edhe na si tri nuk pi përballoj më këtë farë mentaliteti, për dojmë një mentalitet tri politik që shkon baza meritore, që është i dinjitetshëm, një politike dinjitetshme dhe një politikë si dhe tash edhe qytetarët e mbështeten. Po atë natë kur e kemi festu fitoren, janar do të pangji vet. Po. Edhe nuk kom ditë më gëzu, unë vet jam valtar. Po. Nuk kom gëzu askurrë, vetëm isha i shtongën, njerëz të përqaf, unë përqaf ton pikëzimit. Edhe po tani moment lal të garzoj për parë në Radio Jakob. Premier të shkakoj. Ku nisi tupani, diçysh më drejt ke zemra, edhe për pak e shkakoj. Po, normal ideal. Po, zakonisht ato djenja të gëzimit veç ku ti shëllot. Po, pat shumë ka pas tona gjeneratave qytetarë që kanë ardhur me festu edhe tani ishin tukaj. Që kanë rrugë. Edhe unë thësha agon masi e kryetar, ti që ndro dhe pak. Po, e vetë. Ta mund puna me janisti me koj, dhe koj në krejta të rësia, mëse mu bua të su se u lojnë e rëtë se në ka dhe kaj kush. Ja, kjo, kaj në pikëzimit, po, u bo mirë. Agon, sa vota i mori? Në Gjakov 7000, pavërsisht, 6900 ndishka, në krejtë Kosovën 9300, po thuj se. Ta është për dujim, sot i kanë shti në rinëmrem, po shkojnë pak si... që shpe kanë qef për bojnë ato pazarat e veta, po prapë se prapë, ne qëtarve së në ndrojnë. Mirë, a gënë intimisht, a ke pritë që kime fitu, që kime një problemin Kosovës? Me të rëgut drejten, kom pritë po, po nuk e kom pritë një përkraje që ka shtë më. Aha, një shumë i që fëqe. Gjakova më ka një përkraje shumë të madhe, për cilën jam falenderus, po njëtën kom ka ngarku me përgjësi, se kjo është mesazh edhe për mu që po të e kemi vlerësu vetëndosin, të kena vlerësu ty me punë, ama shko punë edhe pak ma shumë për ne. Edhe unë du më mundu tash me krejt që ka kom që sa ma shumë e kontribu, tash sa ja dalim banë, e sa ja dalim krejt banë, se nuk jam vetëm. Kjo është qështje kohës edhe punës. Agon, në provë me patëm një biset, tu i shkëmbim do mendime, do fjallë. Gjakova është vend specifik. Me siguri, për një moment, për një kotë shkur, tash veç e ftyrë publika, tash njef gjithkush, tash njekin edhe mediat, edhe gazetart, edhe qytetart, edhe kanë qef në majt me ty, kanë qef me ndru mua bet. Gjakova nuk e dëron, me ndje masin, jo, nuk e dëron, bajaktar lykin, liderizmin, këtë mi personifiku vetë vetën, me dollë në si përfaqe vetë vetën, edhe unë të kësha këshilu se kjo populariteti është begi pak i zëshëm. Duesh me përshtat, duesh më konë qaj agoni, qysh të mojnë man edhe para se më bote po tëtë, për me qenë edhe maj madhë. Se nëse nuk dënë qëtetë jëtë vendlinë e jote, atëherë që avlenë me dështë krejtë bota këtë e ki. Në, thamë edhe një sanë, se ku të ebë Gjakova izën. Po jo, ku të ebë Gjakova besimin për një person, shko ku du, shko në FBI, në cijat Amerikës, e ki qatë version e ki. Unë se jëmë rritë, unë jëmë në Gjakova. Po. Dhe jam mira, mish... pivren, që shpesjellisht të tartë me ty? Edhe ti që shpesjellisht me tatash? Nisan, se për foli pak Gjakovarës, po, që e gjenalion pa të klifë me foli. Puna. Nisan, jo, fol Gjakovarës, që se me bo me thy guën, fjithonë që e garit bëhem dhe kërë. Jo, po, një gjo, ose që e konvrejt e që të tartë është që pëngurave në tash me më foli. Po, se tash pa rinë distansë, pa, po. Agon depotreti, po. Po. Tash faktikisht unë dune mi ritmenen, me regula po, dejtë sotshme, po, po në fakt unë e pisho që qytetarët pi kryojnë një farë distance se kjo bo po. Depotep. Ama ju unë e kom qef më kun qaj njëti. Ma afru vetë, po me bisedu vetë, me njështë bisedës. Unë spritoj as me pi kafe.
kru. A, asë më njallin rrugë mu përshëndetë me folë për kretë gjanat, po ka herë edhe që të tartë, jo vishë mu, po edhe tjertë, du një kuptu se ka herë edhe kohën e kemi po, shumë. Cungurë, so, në sot prej, në mëngjes që kam dalë prej shpisë, po. Nuk kam shku, por asë me ty po. Të pi kafe në hongra dhe në bukë se prej mëngjesit s'kam hongra. Edhe kjo vishë, për du me të rëgu se ka për shembull ditë që jetë totalisht i lirë, po, ka ditë ku që është shumë i ngarkuar. Shumë i ngarkuar, edhe shpeshherë ndodhin problemet ose dalin çështje çaty për çaty, duhesh me zgjedh me prioritet cilën cila është më e rëndësishme. Edhe këtu besoj që edhe qytetarët e mirë kuptojnë, ndonjëherë kur i them që pritni edhe një ditë dy ju telefonoj, unë kërkon se lo pa telefonu, pa ja kthy telefonatën ose pa e bë takimin. E, ta është besoj që kena me pas bashkëpunim, se për Gjakovën. Një zonë hërgjere, arloti për ty që përdojt, kë aktivër gjithmonë, Lumë Gjakova për këtë djallë që lufton vesh për të mirën e këti vendi, ta është edhe ma shumë si deputet. Faleminderit, hërgjere. Dhe. Besojmë që vota jonë, besimi jonë, i dhënë këti djallit, ka mundu realizu edhe për të mirën e qytetit të Gjakovës. Harmonie Raci Rama thot përshëndetje lartë ty dhe mysafirin tuaj zotni Agon Batusha, urime fitoja juaj dhe jona vetvendosja e gjithë diaspora. Vaj dërvore thot përshëndetje të Gjakovës me lojën pas këmtimit të 40 vjetorit sonde pas këtë mysafir të shpresës së Gjakovës, të cilit juroj fitore dhe dyshoj suksese zotri Batushës. Shumë faleminderit. Agon, niva që partia ju përforcohet dita me ditës, edhe Elbil Kurti ishin partit ju, kisha dëru edhe shpendameti. Ndëgjova pini antojt vëtë vendosis. Falel, ishtë një person Gjakov që kisha emnin Elbil Kurti, ja? Po, jo më befasu dhe unë. A ki bo shokë në Facebook? Po, unë unë jëmë konë të punu diçka në kompjuter, se kemi në aty në zyre po, një kompjuter si tish. Në dhe si Gjakova ko Albin Kurtin të vetin e ko. Të vetin. Po. Edhe a i përthot erdha mu antarësu edhe shok i vetë shumë krenar. Po. Edhe përthot piqesin është një formular po mu antarësu po. Edhe përthot ama emrin një aktiviste po. Pishkrun Albin Kurti edhe në adet dhe tash më zbaj gara po, thash një alopi po shratës tash. Po dhe po adet mi pashku gle uki adet sot një. Ai më japi lehen, tha që kryetore me relehen, Albin po. Kurti. Ishtë 99, po. Djali Gjakovës, me profesion ishtë roba qeps. Po. Shumë djali mirë, edhe këtë mediat e kanë qitë. Unë e bona një po. Status, paka shumë të tuqe që përbota dhe ajgore me atë status. Po thash po. Piqes si lajmë. Po. Po këtë mediat e qitë në këtë Kosovën, po. Edhe u bona një lajmë shumë i marë. A ti Albini për këtë rast? Nuk më ka më kontaktu po, me Albinin. Përshka këse u konë shumë i angazhun mas fushate, se kemi pojnë e për të dhëtu shumë. Kom t'i mu këtërishme po. Këtë Albin Kurtin kryetarin, thuj në Gjakove, kanë votu Albin Kurtin në Gjakove, që u t'i... Ja ki zonë vete. Na kena dhe shpendametin. Po, kishit edhe janë shpendametin. Shpendameti janë... është i fshatit Botush, ajo antarësu vitin e kalum. Mirë, që kështë fanambet i Batushës, o dalë me përse dhe këne o me ju. Jo, me nevë, bëse nga feshim se s'kishtim e list. Po. Se kush, tash, revolta shumë e madhe për këtëne që ka dalë, se po. Ndalë shumë në mënyrë të panashme. Po. Edhe feshim tashtim shpendametin e Batushës. Po. Edhe krejt kanë mi votu që prej nësë shpendametit. Edhe bojmë deputet. Mirë, ne... Ta është pipresim Glaukin, mësë për në vje. Në jo, edhe në jo. Edhe pipojmë një farë republikë. Po, dhe... Ose del në jo, ne femen... Ne parlamentin tonë. Ne femen rrëthit Prishtinës, ne emen të Arbërijës. Po... Po, në dhe ta... Ose Albulenës, ja. Albulenës, po. E, i përshëndesë dhe donatorët, këta e në Homstall Nagovci, Nërtili, Rina, Armen Tursi, Mobi Shop Orin, Butik Almeren, Cendrë Mollin, Qaqa Taksin, Shqitoria, Sekuriti, Restorani Natyra në Shkugës, që baptoren të ardi si dhe pompën e benzines e simbakia. E dëgjëruar, emisioni mund të apërcjelni, du më thonë në valin ishtë në kajas në radio, në internet,
www.radiogjakova.info edhe live stream këtu me kamera me foto në faqen e Facebookut të Radio Gjakovës. Miro kuon mu kyç, sonte keni rastin këtë djalin, këtë mysafirin ton me pyet direkt çka ju intereson. Edhe për akoni personalisht, edhe për subjektin e vet, edhe për shumë probleme e halle me të cilet i ka Gjakova, i ka dhe shteti Kosovës. Do më thonë në Viber në numërin e telefonit 044-839-777. Tore, a shkojmë pak për muzik, edhe këthejmë pas pak. Ti këthejmë në emision, Tore, a s'kem foto? Po, oke, okay, erë. Të zhu se ndërruar jeni me Radio Gjakovën, me emisionin me Lealin dhe mysafir, sonte kemi Akon Batushën. Pse konftuar Akon Batushën? Eftova Akon Batushën nga se subjekti i ti politik, Lëvizja Vetëvendosje, i ka fitu zgjedhjet Kosovë. Dhe lideri i saj, Albin Kurti, është personi, politikani, ma i votun sot dhe shtetin e Kosovës. Edhe njëkohësisht Agoni me votën e sovranit e ka fitu mandatin në parlamentin e arshëm të shtetit ton. Pra, besoj që mysafiri është i qëllun edhe konftu që sonte me këtë djalin, me këtë deputetin e ri i cili kam i përfarësu Gjakovën e mu njëftu ma mirë me te. Agon, kush është Agon Batusha? Unë kom lindë me 11 kurt vitit 1993. Unë, si më thonë, aktivitetin tim malë këqarve. Baba në malë këqarve, unë i blokit ri. Ti e blokit ri? Unë i blokit ri. Baba, do më thonë, ka lindë malë këqarve. Dhe më vitin 89 kanë dalë në blokit ri, ku në 90-ën e kanë qëjtë edhe marketin Kosova. Dhe u konë shumë problemi majtë atëm. Kosova, Kosova Republikë. Ja, ishë Kosova. Po, u konë kuqezi. Edhe e tregojnë këta në luftë, këta që kanë qenë ushtarë, kur kanë kalu ka lagja, kanë lypë ushqim. Po. Edhe kanë thonë, hade që kjo paska emrin Kosova, ku që zi, pi thejmë që ta se kjo nuk është pion. Në bërë halat, në bërë halat. Po. Ja, to, normal, kuptohet. Po, unë kom fillu me futbol, një marrë me futbol e më konë në shkollën Fatondomi. Po, a? Pastaj, po, kam qenë edhe në shkollë të Faruk Domi edhe po, të ju. Në shkollë tonë i kone? Po, në. Së majnë malë 95, 96? Jo, më e shumë herët. Jo, atyre, në 2005 në më vëllit. 2005, në. 2004, 2005. Me Farukën i rëmpa shkollë i futbolit 95, 96. A, ok. Se këtë lufta dhe këtë ndërprejt, i ku e konë të bimit të tafoja. Parë se më shku të bimit të tafoja, më shku të Faruki, po, më shku të Mëky, në objektin e të Mëkys stërvitjet. Po. Edhe masnoj me Faruk, me shkollën Fatondomi. Ata pastaj morën Gjakovën, klubin futbolistik Gjakova, për mi trajnu. Edhe mas, për shkak që mbrojsha, unë kom 15 vjeç, edhe më patën thirrën në ekip të parë. Kom mbrojt kundër Liris, kundër Balkanit, në lojt, dy lojt derbi që në konë ligë të parë. Na i në konë në vand 4, ata luftojshin për mipin Super League. Nuk ko, mbrojta po, mirë, po, po nuk është arritëm nëjë sukses. Po. Për shkak si ndodhe në Kosovë dhe gjana. Do të shiri ku ke muar me futbol. Po, jam konë maj mirë po, në generat, konë prej federatës Mirnjojen, po, si për tjerë. Mas nej fillova një vjetë si të refer. Këmë qenë në Super League të juniorve. Pas të e kom pas me kalu në ligë 2. A kire provimin e referëve? Kom pas me kalu në ligë 2, edhe faktikisht kom pas me majtë një trenime në Tiran, me Kullinën. Ka ndodhë një gabim me ftesë, edhe une nuk e kom marrë ftesën, nuk kom shku në trenime edhe më kanë lonë ligë 2 me referu. Une atë kohë zjedhë edhe kryetari gjimnazit, Hajdar Dushi, edhe në ligë 2 atëherë veqë u rejshin.
Edhe unë e thash si ri, unë konë 17 vjeq, sa isha më shku në ligë 2 me referu. Paska jetë që kjo, kryta lykit paska jetë për gjimnazit, ja paska jetë marrë jo zetit. Edhe është shumë interesant që shu binda mu kandidu. E në akon klas 11, dhe më thonë në vitin 2009-2010, o marrë majke turniri i gjimnazit. Edhe është si që shma turniri i gjimnazit në atë kohët 2000 vetë të mbledhshin. Edhe filloi një problem në fush, një lojtari kundërshtarit, shumë i papërshtatshëm. Këshirë ke që thojmë na vishmi athy kombë lojtarit. Edhe dikur djali klasës u bo nervoz edhe i thash, ai ka bo në shtyvi. Ndërhyri një policia dhe policia i bëjke regullat e futbolit. Edhe ndërprejvi lojen. Mrapa po. Ndërprejvi lojen edhe thojke policia dhe ke kërë kipus kualifiku. Kryetari i gjimnazit të kejo, këta kanë me lujt, ripresejisim lojen, filloi publika me bërtit, duam loj, se ke atmosfera shumë i mirë, dhe nasi klasë gjithmonë këna bo atmosferë të mirë, me fishe gzare, topana, i mërshim kretë. Policia filloi me ndërhyj, po që zinit të gjimnazit? Po nuk leshin me fillu loja, se ishin këta në preashtu, këta, i thash që unë jam referi federatës. Thash edhe luj për tjerë, thash timës nga kardzo reglat, një polici, thash na i dim reglat, na i përcaktojmë t'i këqyre sigurin. Edhe a i filloj me mrej. Qyshe që atyre opozitër shtetën, zëkon. Po a i filloj me mrej. Edhe të ntejke gjithëshysh me mështri për toke, se qyshe kanë taktike në mshreke në kom, me kputësa qyshe kanë, se këtë kom e qëti tash në kerë me të bogja. Po ai smuke më mërzu se sa tërë bësha dyra në ditë stërvitje në komp mirë, komp pas. Ju vetë vendosja për protesta e një njohë një gjallë përgatit. Ati e si kuen vetë vendosja. Ja. Edhe... Filloje me mre edhe fillun publika hynën edhe po një kordon me dur të lidhën. Nësë unë ima isha dur të lidhën edhe thësha policit nuk gudzën ti me mprej, po ajma mshejhe. E bo një kordon publika dhe policie po sasavati që thojmë në Gjakovë edhe u tërhek se kanë vishë dy policin 2000 vetë publik edhe pas të ju ndërprej komplet turniri edhe publika nisi me bërtit shumë me mja për krajet nesit e në shkoll unë alo nuk e në gjisha mirë Albin Kurtin kush është nuk se isha në klasë të 11 nuk se më thonë politikën pak e përcaktshme edhe pse shumë ma herët kom thonë që kom një studiu shkencat politike qysh 12 vjeç kom thonë unë me shkenca politike du më mua kjo pas që atë orientima po, edhe kom përgatit vetën me libra kjo me djohën fort i menë që më kohë ja, si jam oj vetës qërko DJ kjo dy sene, ja e fere, ja politikën kënë kënë pare që të në edhe ma, ku poam që kryetari i shkollës nuk i mbrojke drejta tona po. Se policia, si më thonë, ai nuk shkojke me nëmbrojt neve në policia dhe thash, une në shtator ku më kandidu për kryetari i shkollës kandidova dhe është edhe në histori i gjimnazit që jam zhjedh si kryetari me mas shumë ti vota në histori i shkollës kom pas 1000 dishka vota që s'ka ndodh gjithmonë ka ndodh, si më thonë, 500 me 490 vota unë jam ko 1000 sa të rezultati ngusht po edhe 4 kandidati kom pas qërë kunder kandidat që janë konë shumë apur. Një pas qështu me kutia të votimit e me... Po, krejtë, një në zash një votë. Po, krejtë jam unë. Aaaa, duke gjemirë, që pas... Nësim dhasti një mërëshin mas ne, qeshin kutinje një mërëshin votat, janë konë komisionerat e se cilit përfaqësues, na vetë prezent. Konë një pas shëf shtopi zëdhur. Ja, s'ka. E kina pas nga shveçnishi atë, po kom marrë... Një, ki pas përkrojnë nga simtarë përshorave? Ta shdojnë në zemër, po. Në shumicës jo, se nuk më ka njoftë. Më ka njoftë po. Si agoni aktiv jashtë shkollës, po jo në shkollë, kanë pas preferenca për një kandidat tjetër. Po nuk është që më kanë bo pengesa dishka, masnej me punë, me aktivizëm, i bom nga do punë që si më bo asë njëherë edhe... Ashtimtartë, edhe sot, alo, sot kam, edhe unë e kom respekt si për me simulans, po ata... Kryve, kryve krajeren... Unë jam kone kryetari i këndzansave Gjakovës. Basnej edhe kryetari i gjimnazit. Kryve gjimnazit. Para se mi kryve, unë kone kryetari i këndzansave Gjakovës. Po, a? Që existon që edhe që funksionat? Po, është këshillin këndzansave Gjakovës, po që i karo aktiviteti edhe sot nashta nuk e din qytetartë, po existon. Është zakonisht zgjidhen strukturat për kujtë në bojnë, po në atë kohë na kena pas aktivizu shumë. E kena pas mbështetjen edhe të këshillin nxënësave të Kretë Kosovës.
me mbështetjen e disa organizatave shumë të mëdha ndërkombëtare që na mbështesin. Mirë, e kur Franzonë si gjimnaz? Kom peshë, kom kalu gjithmonë, po nuk, unë të pakten nuk jam maj veti që më konë maj miri. Jo, po. Jam konë ma mësatar, nuk... Edhe regjistruar shkencat politike. Po, i kom regjistruar shkencat politike, kom pas opcion më shku në Tiranë. Po, une vetëm kesh punsu në këshillin rinor kosovar, është kytës në Prishtinë, Gjakovart e kanë, se u fëtë me lullë 99 në Gjakov, po përshka këtë donacioneve shumë të mdojën, du të më shku me bazën Prishtinë. Dhe ata më fëtun si një kryetar shumë aktiv dhe në zonësave, për mi bo si koordinator i projekteve tëne, edhe pasi e mora qatë vanë punës, edhe kisha qef me bo CV e karriere, me mësu gjana, atëre ma ofrun në atë kohë kolegji i SPE ma ofroi një burs të plot, 3 vjeqare, integrimi europiane dhe u kohën si një deg që se kisha ndëgju dhe më pëlqeke shumë, se disha se perspektiva Kosovës është ka bashkimi europian. Profesorat janë kohën të bashkimit europian, dhe më thonë kina pas shqiptar, po ata vishin me korespondencë, si më thonë vishin njëherën 3 muaj, edhe intenzivisht 10 ditë na majshin ligjërata, janë kohën njerëz me pozitat përjeqme në bashkimin Europian, njerëz me karrierë shumë të madhe, kom pas general të NATO-s, profesora... Qështë ligjërëshin ata? Anglisht. Anglisht, Anglisht edhe shkam ka ardhë shumë kështë si zërë është se shumica e studentave nuk e kanë ditë anglishte. Jo. Edhe i nakon shumë studenta vishin për qeverisë, se dëshin mi marë me kry një bachelor, që më mujtë mi vazhdu kontratat e punës, e na i nakon shumë pak që i na regjistru prej fillimit, kështu të taman bachelor, do më thonë prej moshës 18 vjeqar. Edhe ku i shisha ata të punu në qeverisë dëshin anglisht, po kina pas musafir të shumët, edhe e kom kryu në edhe këta bachelorin për integrim europiane, që është degë shkencave politike. Pa intervenu ku gjë pa blenë isha në një diploma isha në. Edhe ku ka marrë nëherë nonqe ose teqe, kom refuzu, pa ta fillu një kohë, thesha po pse me luftu një vishë për dhe që abdin... Po dhe, normal të kryu edhe... E ka marrë nonqe, që ato ka marrë, nështë asma reflekton këtë dijen e punën që kom bo, që është nëtë që jam lërsu me qaq kom lonë edhe kom vazhdu tutje se unë e kom qatë koncept që hadet jetin për para. A kone kryve edhe fakultetin edhe faksin? Që shu futë në politik? Në politik kom pas oferta qysh në shkollë të mesme, do më thonë ku jam bo kryetari gjimnazit, më kanë artë flesat në shkollë, na patë marrë vendim që në asë një shkollë, këshillat e nxënësave, në asë një shkollë, mes me liju me hi vizit karta, partia politike po. Që mi depolitizu në zonësat. Po. Në zonësat muin, privatisht se cili, po në shkollë, i në ardhë për mësim, i në ardhë për aktivitet, edhe kina rritë me sukses që ata mi bo. Patë në ardhë oferta, më bo kretari forumit rinor, etjera, s'pa ta pranu, se thëshë është pa kry fakultetë s'kom qyshë. Kretari forumit rinor të kujnë? As, kisha hje. Aha, njësë, të partive të atune. Po. Edhe në 2013-ën, erdha ja koha ndryshimeve. Mirë, të fërshin fra kushtë ma tjepshin nesën. A në në nesën dhe më falim pa e? Po, në 2013 po. Po, a? Ta shpi përmeni subjektet, po kom pas oferta, më ka nërdhë në shpi, ka thonë apet përqen që kjo kjerë, hajde të na, që kjo është i joti. Kjerë i 00, kështu më falca, i vjedhë. Jo, i riu doke se më në dhe së... Po, kom pas kësi loj ofertash, ama... më kanë thirë se tash duna mi falendru se kur se kom falendru Blerim Regjen, po? I cili më ka thirë në telefon është dhe më ka thonë agojnë njëna të organizu në vetë vendosja njëna për hertë po anë zedhje njëmi shtu në rrug të gusë i ka shpin Blerim Regja është të spitali ka shpin lavi gjatë i të regjes në gjatë regjes edhe më ka thirë unë kom pranu me dalë me pi kafe më ka taku dhe 2-3 të vetëndosjes tupi kafe di që shumë reke zemra edhe unë e zakonisht ku të mrej zemra që ashtu të di që qaj është vendit të mon edhe unë me një ekspreso parasisht ofertave që i kom pas reke zemra për vetëvendosje po, që si me thonë nuk
në 2010 unë kom dalë me vetëvendosjen e fushatën derëm-derë. Po. Po, kom dalë një dit, a dy nëse zgaboj, edhe kom thonë sekretar shkollës, nuk e më ka hije, parasysh që pëmpëlqen, se i shisha këtë rije, po. Parasysh që pëmpëlqen, sekretar shkollës, du në mënajt edhe po. Ma kështët, ma neutral. Po, në 2013 nuk është që kom gjovë vetëvendosjen shumë. Dhe më kom ka thirë Bleri Menxha, vishkuj kompanjës, mënyra që shën fëtun, me ekspreso, pa ne oferta, në vishin nga ka përgatitem, pëdojm mi ndryshu gjanat, unë e dishe që vetëvendosja ka shumë të ri, pata ledzu shumë për Albin Kurtin, edhe, si më thonë, thesha që kjo është parti, në levizje, fakt, si jo parti, levizje për cilën, për cilën e shisha dhe jo volt njëjta me to po, po e shisha se kena për, shumë gjana për përshmëri po. Normal ku t'hynë për të po me, dit të para nështë edhe 6 mujë një vjetë nuk është e ki 100% për përshmëri me programin po. E konceptet ajo është proces po. Mjafton ti me 50-60% mu pajtu po. Edhe une po paj dit ato une vi që kom po vullnetin e kom po kriteri e kom po që s'petafrojnë kur zhovë, vishë pëthojnë apë vjeme në animu i nga... Ashtë që fa potesta bëshit pa, ha? Pëlqeqin e potestat? Po... Se përshë përna bërë një potesta, bashmolli në kamolat. Su pa liga, dhe vëshme organizu një kutu ato potesta. Ja, tash protestën e bëjmë qeveri, po, i protestojnë vetë vetë. E, atë në të përshin të vinë për mbërë, s'fa që ke mollin në protestave. Qështu, a... Edhe... Protestat është një mjeti ma demokratik që ekziston. Po. Po, në Kosovë kanë kesh kuptu edhe propagandën e kanë bëtë qasisori. Po, protestat... Protest, du bëtë thonë, asy kuptojnë pak dhe... Se, unë përshemull dhe... Dhe dhe... Po, po, ku di qanë protestat e para, mas jo antarsova, po. Nisha njërës thëshin, po, na kina bo protestat kundër shtetit serb. Po, dhe... Ta shë kina shtetin tonë që shpër bon protest, po, e mirë, që shmi zidhë në asanët. Po, dhe... Parlamentin spingojnë, asamblet spingojnë, kryetar spingojnë, neve qytetarëve sa kanë angojë, shumë, bo, atë për mbledhe me për dalë. Por nuk është në Kosovë, vetëvendosja ka arritë shumë suksese me protesta, po jo sa kishim arritë me qasit lloj protesta është në një shtet evropian. Është ndryshe, kretë trajtojnë protestat për tje. Mirë, agonë, fitut, o në djenë e mirë, ku në jetë njërë si qempion, si fitus. Kështu, që shpesilën bërë shtetarët i Gjakovës, a për të afrojnë për thojnë a gënë qërmërës edhe nga kemë votu për ju, e, a për të lypin këse lëbreza të antarësis me hië. Oshte që ditëshme se edhe për asamble komunale, për asamble komunale, 90% votuzve kandidati po. Dikush e ka votu. Po, se është një votus një vot, për asamble po. Nuk i ki 5, e votan vish një. Edhe ja, 90% ti e din kusht ka votu, edhe kër më uzgjallësha unë e asambles, unë kom dëgju dhe përvoja tjerve, po. Është e një ta përvoj, unë me këtë familjen të kom votu, unë, ku ti mledhe, është po. Dalin 2000 vota ti për deputet, e këne i ki marrë 400-300 po. Vota. Po. E këta është për deputet, po, më kanë thonë, ama... Realisht ju dhe dikun, si me thonë, masës matë madhe ju besoj, se po. Që thojmë na në Gjakov, Badiava, ato vota se mbo, po. Diku shi ka bo. Ja, po shakando, shakando dhe në zyre, kanë ardhë, ja 2-3 vetë, nuk e di për 2-3 di, po. Kanë ardhë kanë lypë aplikacion të punës. Jo të antarësis, aplikacion të punës. Po, erdha një aplikacion të punës, po. Që ju, avdhen, po. Shtemi në randë mu për vanë të punës. A dhe diqysh na e luftojmë këtë konceptin po. Që partia mi vendos njerës na besojmë ata në meritokracijin proces drejte që në Kosovë për momentin sështë kjo dim në Gjakovë që ka shkon po që aty u përbalëm me ata se qyshen dove qyshen e mësu po për antarësi po për antarësi vitë mujnë e kaluni këna pas 50 antarë të ri që nuk është trend normal se trendi normal është si më thonë 10 në muj, kjo ka shku 50, që është shumë mirë, për ne është shumë mirë, po është edhe kjo ndjenja fitores, ndjenja dësa edhe kanë hezitu për shkak të frikave të ndryshme që i kanë pas, edhe tash e kanë shumë alet. Vile kina pas njerë që thëshin shumica në përfshatra, thëshin mi pas di që fiton vetëvendosja,
ne ja kishim qit votën, po tutu që përfitojnë ata e na binin po. Qafa pet, i na duhet mi votu ata. Po. Edhe për këta na, si me thonë, sonte, në ashtë edhe ma përdojnë edhe për lajmë, po. Po na nuk ju kena frikë zgjedhjeve të reja, për shkak se vullneti qytetarëve është përmindru, edhe ndryshimi tamon tamon bëhet vetëm me vetëvendosjen. Qyshtoa besoj qëta e pisho që e besojnë edhe qytetarët. Mirë, për krojnë e prindve, qysh ju ndekleru pleçt, kur t'kanë po atë shtu të marrë më aktivitete, i kemi politikës po, po së për krojnë e babes dhe mamës? Po, përndryshë kur s'kom folë në emision për prindë të mi, edhe përndje mi, po kanë pas, si më thonë, hezitim, hezitim, parësy se ata janë më të vjetër, edhe e din pak a shumë qysh është politika, është, që thonjë, është sport i rëmë, nuk është e letë, avden mundi me pa mund të kesh, po shumë sene ka presje, ka brylla, ka nëshkomza, ka komuntimet gjanave që bojnë edhe ata i kanë ditu në siri me vullnet edhe kom thonë politika është arti mashtrimit thuhet. Kole arti mashtrimit sidomos në Kosovë qëto 20 vjetë është politik shumë e keqë që kanë dollë po më kanë përkra edhe pa përkra në ty në si shakon këtu ku jom ati lezojnë do këta nështë amë lejon për ertë parë mi falenduru publikir po, se nësë një të bimë asë kërpun po. Mi falenduru këtë familjen të fillu pi prindve, e vlazneve, e gjyrve, e gjysheve edhe këtë votus, po votus i falendoj shpesh po prindë e mi, familjen teme, asë njerës i falendoj e i falendoj se këtë shqecime që i komune politikës po. Ata i shojnë në shpi se përshkak se shkoj nervoz, i shqetsun ka herë shkoj edhe i gzun po. Edhe këtë një ndojmë bashkë kështu që falenderit prindve të mi, familjes teme edhe i paqa gjithmonë. Valbone vula vola, thot përshëndetje Lali, agonit i roj sukses dhe pun të mbarë. Dhe Valbone në grune dhe valen valës. Po. Mandej e përshëndesim edhe doktorin Shpëtim Dulazekin që është kanë ndëgjon. Shumë përshëndetje për dokin. Blerina Matoshi thot urime për misionin e shenjtë. Sigurisht nuk e merë një vetën privilegjë, por edhe përgjësi. Kuptohet, Lina Ram, është përgjësi e madhe. A thash ma herët. Po, përkraje e madhe, po është përgjësi. E Zoni Zhubi thot, lërë thuj suksese se jena me një deputet që do të bëj shumë për Gjakovën. Këto kishe, shok të Tezak e kishe, a? Tezak. Tezak. Ndash mi dit lel a për shakon të ashtë një lakë të afohen më shumë ndash mi dit lel unë jam prej rrethit të ngusht po. Do më thonë halave, tezeve, dajve po. Unë ashtë nuk kom bo bosh për aset po. Unë jam maj madhi prej fmive po. E unë jam gzimi pari i krejt rrethit e zani është maj vogli o sugari jon po, edhe unë me tojnë a shumë t'lidhen kështu që e përshëndesim edhe zanin. Përparim Bordonishi thot Lel, shko bo me muzikë sonte, a ke qu muzikën për komanda. Ola, ola, për që dina. Pepa, përshëndesim me mall, edhe ato me mall kinez. Petre Delia thot përshëndetje Lel juve dhe mysafirit në studio Agoni, shpresojmë të fillojmë të punojmë në të mirën e popullit. Kem këtë zakë ja petë për në shkrun Dilon Moagjiri thot përshëndetje Lel ty dhe për mysafirin në studio mysafirit i rëjë sukses në vazhdimësi. Samir Lusha thot përshëndetje Lel dhe stafit të Radio Gjakovës agonit i rëjë sukses edhe pun të mbar Lidzo kush Tik Pulani për të bënd fala. Po, me siguri ku ka të nga për cilë. Tik të përshëndesim, tik jo është antoj alternatives, antoj kryesis, edhe unë mimozën me spja këput në e kush. Lalë përvesin, atërën edhe ty për speciale ajo. Ja, mu pëse? Zilo përvesin.
Kje në poshë atët përshëndetë e lartë për ty stafin dhe mësafirit. Vlazim Hysha atët përshëndetë nga Kaçaniku dhe suksese, gone domi, urime, suksese, agon. E përshëndesim edhe Ardhmira Hajgjeun, Gendë Bërdunicin, edhe e këzën Macule atët përshëndetë e agon, je i mrekullushëm të dërshoj një rukëtit të sukseshëm si deputet e jashëm. Shpresoj që të na drejtosh në rrugën e Evropës. Në përshëndes edhe unë Egzonin, është në Norvegji. Po, a? Po, edhe ka shku atje me tu. Kështu që është e përshëndesim nga valet e 100 MHz. Nik për në sheshe për dhe akon, tregoj Lolit për Drenicakin që kalon grunë në Suedi, mos me votu për ata. Që të para fashtosi, aha. Interesant. E keni pas për krajin e madhë diasporës që e shërzoj me rastit me emisionin tonë dëgjojnë shumë diaspora. Janë dëgjusit ma besnik. Ti përshëndesim. Su ndashta ma bomi përshëndet. Po pa ta lexuni një koment të Enver Robellit. Enver është një ndër publicistat ma të mirë që ka Kosova. Jeton në Zvicër dhe pranë zdi. A ki shokën Facebook, a lexon? Verin, po, po? Followen, pa. Po. E ndjeki. Unë e kom shokën më karama najt me to, edhe më burna se shpesh më bon like. A i për thot, e kish pas kritiku, Ledëkën, për thot, kret antarësin e ju që këni pas jeshtë, ju ka marrë Albini, me dhe të ndosi, se u konë Albini në stropështashën diaspor, po, edhe antarësia Ledëkës, këta që ja dojnë për një Kosovës, ata e në përndryshime, edhe me sigur ju kanë bashkan gjitë juve. E da është me thonë, e keni pas për krajnë e madhe diasporës. E vërtet, gjithmonë e kemi pas, kësa radhe u konë edhe ma madhe. Na kemi bo një premtim dhe unë mënoj që duhet më konë një ndër premtime që duhet më realizu të parat. Ka shumë premtime tjera, se cila ma mirë se tjetra, po për diasporën. Një duhet mjë hek këtë taksin që po hynë këtë hynë Kosovë. Po. Që është nonsense e vrapune. Ajo, si është pljoqk. Pljoqk. Është për favore të dikuj. Po, përderi sa egziston edhe shteti ka fuqi mjë hek, duhet më bo para që duhet më hek, edhe mjë mundcu mërgatës që me votu në ambasada dhe në konsulata. Këto duhet më bo me ndryshim të ligjit të zgjedhjeve, që besoj që ka me marrë për krajnë edhe partive tjera se s'ka kuptim ata me dalë kundër mërgatës. Edhe unë mendoj që mërgata nëse ja mundsojmë këto ka me votu shumë a shumë se që përdërgon me post. Përshkak se me post e kanë friken që tjetërsohet vota ose nuk vjen. Përshkak se Serbia i kanal vjet në zgjedhjet e kalume. Se ku ta nisesh me post të kadalshme, të nga dalt, në gjithë standarde, ata kanë bërë Republika Kosovës, diaspora. Edhe në Serbi, posta ka dalë shkën nga Serbia, po. Si kanë parë Republika Kosovës, si kanë këthy. Ata pranojnë vishë Kosova me fusnu. Po. Edhe posta shpejt kushton, po shumica e zarfeve që kanë arë tash kanë arë me post shpejt. Kushton 3-4 fish ma shumë, po, po vullneti ty në për më votu ka qenë një zakon shumë. Mira, po edhe me ditën e zgjedhjeve kanë arë dhe shumë qytetarë kosovarë. Jo në artu me votu, veç me votu. Unë i kom taku, dy ditë para zgjedhjeve kanë fillu me ardhë. Sa të ka qeni një vullnet e jashtë zakonshëm? Mendoj, e di, paka shumë, e kuptoj pse, për shkak se ata i shojnë atje shka ka. Po. Edhe shojnë shka është Evropa vërtet. Po. Edhe ku të vinë në Kosovë, shojnë që kur gjosë është në regull. As autobusin në regull nuk vjen. Ja. Lemon në gjana tjera. Mi marë një dokument që vinë verës, duhet me pritë, maltretohen shumë. Edhe ata din atje sa far sistemi është. Këto nima shpejtë që ja fikse duk të vinë me ko. Ma përpore dje pizza ku ta përësitë se zonë nima shpejtë. Po, unë vetë kom qenë në 2011 UNESCO, që tu ku s'kina mujtë mu pranu, kom qenë iftun i UNESCO-s, unë si përfacu si rinistë të Kosovës, në Gjenevë, dhe në Gjenevë kom po shka du me thonë Evropa. Kom qenë edhe në Strasburg, në Parlamentin Europian, kom qenë edhe në disa vende tjera.
shujke, autobusit vjen në ora 14:01. Po. 14:01 tu vizatoj ke. 1 minutë. 1 minutë. Edhe nëse ti u vanesh shumë tu hy, po. E mbyll ke derën se duhet të mizon stacionin tjetër në kohë. A ka ndodhur me ti ka autobusin në Zvicër në herë? Jo, se u disiplineshim edhe na. Po, i nashim valizhet në nga. Ne kemi zakon të nërë mikë autobusit, do të fogëm. Ose e pashur në një rast këtu të semafora, se u bë problem begi me stacion pritjes. Autobusi ju duke më shku në 9 majtë për martë ka qendra me shdryp ka blok i ri, e stacioni i pritjes ishe 9 djathë. Edhe autobusi s'mundet me nalë 9 djathë me dalë me njerë 9 majtë se s'ka as hapsirë. Edhe i vish dulë 9 majtë. E të ngajti një gru, unë isha mrapa me makinë teme, ngajti një gru, ca katë kënë gjumë, atë disa me rëzër që ashtu. Edhe që aty e kuptova se sa gjana na duhet mi regullu si shtetë se kina bo gabim. Si komune, si shtetë. Jetë pyrë më ozit thotë, mirë, që shke që ishto se i nikit për nërshesit? Ja s'pi të regojit. Jo, a, nuk ka për radio. Ja s'është për radio. Ku të bjepune me nej televizion të regojit. Jetë pyrë më ozit thotë, përshëndetje, akon shoku, një djarë shembul i gjinatës dhe i shëshëgjison. Lallë, veç populore me si lësho se s'ka qef i shtolja. S'ka s'ka qef populore. Jumë dalek saj. Fisniki thotë, lallë, po shetë që erdhe dita 4+4. 4 plus 4 vite me VVV-n dhe agonin suksese. Që kjo kohë një farë marveshje që punë 4 plus 4 unë e di që ja 7 muj. Zdi në ka pastu... Një djetë i ka botë gati tash. Kohë një farë një marveshje në mes jush interne. Me Ledekyn? Po, me Ledekyn. O kohë një bised e ka spigu Albini. Një ofertë që ne e kina bojë Ledekys për qeverisje 8 vjeqare me rotacion 4 vjetë njona, njoni subjekt, 4 vjetë subjekti tjetër në aspektin e kryministri. Po e pamna pak para zgjedhjeve që nuk e pranun, menun që janë të partë, i kanë pa dosu ndoshe për cilat edhe unë i kom dëgju edhe i kom pa faktikisht, jarë i ndëgjova mas ne i pash, ato sondazhet e qitëshin Ledekyn 0.5 dhe 1% para nesh. Po ata arreshin një fakt se në fushat vetëndose gjithë rritet. Është regulli pashkrun, në pi 2018 gjithë mundu. Edhe në zjedhe lokale... Gjithë fushatës. Po, gjithë fushatës rritet vetëndosja. Edhe ata lugarishin e në qëto dhe ishin të bine që kanë me fitu, ne ishim, na ju frumë si me thonë, tash po shohim se oferta o konë shumë bujare. Se faktikisht na i kena thonë hadehin, e pranu me dhe ofertën e para vjosa në dytit, Albini i dytit faktikisht, cilit mërë ma shumë, një vot ma shumë, bot kryministe. Po nuk hynë. Nuk hynë, në ashtynë në zgjedhje, nëse ishim në bashk, plani o konë ma afajat, nëse ishim bashk, në i mashim 7 deputet. Përshka këso bashkëshim votat, inercioni zgjedhjeve këto analizat që bohen, 7 deputet, sot plus i kishim marë 8-10 deputet jo serb, shumë pakit si jo serb, e minoritet jo serb, sot i kishim 80 deputet sigurt, po kështu dashten, qytetari ju të regoj se cili është ndryshimi. Shpëtim Knushi, thot lel përshëndet ma djallin më të mirin për krejtve. Gazmen Kamishi, thot përshëndet i lel agoni, dhe shërë shumë suksese dhe jam theli bindu se densisht do t'i artikuloj kërkesat dhe nevojët e qëtëtarëve të Gjakovës. Rinër Ermeni të të përshëndetit për agonin, lëllë thuj, kafe një valle. Ure, Tolja, a janë sonë një valle që ju kënë të nërët, a ki mamusha, mim, lidoli, atë... Ata janë kënë në valle. Po, pa ta janë kënë, ja, kretë me Ledekyn janë kënë, me kretë me vuqën. So arë të thirë këtë vuqë, a i shike me kësy. Jakub Kurti thot, lal përshëndetje për ty dhe agonin nga Gjeneva, agonit juroj sukses dhe punë të mbarë, ne në diasporë shumica kemi votu për VVV-n. Ja, vërtet. I përshëndes kret këta që puna shkrujnë e puna ndëgjojnë. Unë jam kohen në valë, lal. Po, a? Po, në grupin e asamblit valëve Gjakovës, me mjemlin e dolit. Po, dolit e. Kemi bo shumë koncerte, po jo me këtë gjeneratën që e përmenë. Jo, jo, një prej... A i aty të valët, valët, valëtartër,
ansambli Gjakovës jënë me pluralizm politik, pas ka posë, o, kërë, vetë vendosje, në të kërë. Kretjen. Ha? Kretjen. Mirë, dhe shkëshit mirë, po leshën e... Po, e leshën politike në onë është e ka frimohet. Po. Po, ja mirë, mirë. A dolin pak të subjekti politiki vetë vendosjes. A gënë, qysh egziston levizja? Qysh mahet? Cilin aspekt? Financiarisht. Për shemën lokalit që kini Prishtin, a janë t'juet, a kini me qëra? Ja me qëra, kemi këtë lokalit po, në këtë Kosovën. Po, se ku patan di gjuqi, e shumica deputetve të vendosjes, okay. Jopin subvencione, nga torët në të tëne veç për mi majtë partin, me ekzistu partia. Jënë disa burimet të ardhërave, një është burimet, dhe më thonë, është të ardhë që vinë prej shtetit, ose KQZ-s, po. Që është për kokë votusit që jepet parët. Po, ajo është... O, të është ashtë ju për bëjë këtë pare, sa njërës kanë votu për ju. Po, është shkën edhe me kokë deputetit, nuk e ditë ashtë formulen, e dinë financierat, po, po paka shumë me siguri na i marrim të njëjta, se 32 deputeti na i kena marrë prej 2017, 32 edhe tash. Tash nuk pedi shka ndodh me këto është sot që murën vendim, mm-hmm. Po, paka shumë komukon në njëta, donacionet që në animojnë shumë, për këto duhet mi falendru gjithë, janë donacionet që në japin qytetartë, janë donacione që japin prej 0.1 cent deri të donacionet tjera, janë ato reglat që është si me japë donacionet, nuk gëzën me japë sot dush, ne edhe i kontrollojmë, nuk pranojmë prej gjëtësujnë. Ndodhë në herë, ka raste ku mundët me ndodhë në herë, po... Shka mui me kontrolu, kontrolojmë, po shumica donacioneve jënë donacione private, dhe më thonë njerës si unë e ti shkojmë japim 10 euro, 20 euro, sidomos edhe qytetarët mënda Kosovës, po dhe diaspora. Një pjesë tjetër e bugjetit vjen prej antarësis, na pagujmë antarësin, është 50 cent mui, se cili antarë pagujmë 50 cent muin. Nuk është që im ledhim kretë antarëve, se na disa dim që si kanë kushtet, dim edhe ata i lirojmë, po ata që kanë kushte, nashta nuk i lojmë vishë 50 cent, po pagujnë edhe ma shumë. Qëta djemë që rrinë në përzyre, po. Për shemëll në Gjakov, a i paguni, a jo, a i volontirë? Një rogu ku ndë vitin e kalun që u pagu, është administratori zyre që rrinë në orar zyrtar. Për vitit kalun, kina vendosë që mi marrë një administrator dy që mi do orarin përgjysë edhe roga u shdo përgjysë. Tjertë jemi kretë vullnetar të fillu pimeje si kryetar deri tek aktivisti maj thjesht, jemi aktivist vullnetar. Asamblistat nërmaj paguen prej asambles, nëse për publikun që se din, po se më shumë kanë menu që na marim roga 500-600 euro në asamble. Roga... Aftur në Gjakova? Në asambleja. Po. Në kretë Kosovën paguet 100 euro. Muja. Bruto. Neto i bjen 92, muji, edhe është 120 euro me ditja për mledhje, po na me ligjë nuk gëzojmë i majtë ma shumë se 12 mledhje në vit, që i bjen një mledhje në muj. Realisht 205 euro i bjen një asamblistit mi marrë në vjet. Edhe ka mu marrë me pjas dhe në zhë me kretë punkte komunës, që unë jam konë njëndër ata që kom thonë që nuk është pak dinitoze. Ta është pa dash mi asamblisti është nivelli majnallë vendimarës. Mërna komunës, do më thonë, kryetari po. Është, po na i na përmi kryetarin, në asamblistat, si organ, ordinina. Me ligj. Po, po kryetari si post ekzekutiv, normal ka kompetenca ma shumë se po. Na, po shumë gjana duhet mi kalu për mes asamblisë, se na i na legislativ. Po. Ama, kret komunat, do më thonë, njëri edhe me punën ma thjeshtën paguhet ma shumë se asamblisti, edhe që kjo ko një ndër gjana që kena kemi kërku mu ndryshu se nuk shkëke, ku i thekshe dikuj që ka që kom pagën, po nuk na si për vetë vendosin na si na nku, na kena mënu që edhe qashtu të vazhdoj, po nuk është pagë bërë që mund është timi thonë dikuj që... Agon, haro po shtetin lokal, jem të qëto zgjedhjet parlamentore. Po na kena mjë këty po shtetin lokal në 2021. Gjoll, a... I një konë optimista si subjekt politik që kini me fitu zjedhjet. Po. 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 Kini pas besim vetë vete, po. Po, po kina pas edhe i droj. Prej pazarve që mund me bo parti tjera.
A, koalicionit, e? Koalicionit s'munda me thonë po pazarë, se koalicionit bëhet në bazë parimeve. Pazarë. E keni di që keni me fitua? Po. Edhe kemi parashiku që kemi konë ngusht. Mirë. A, ngusht me Ludekyn? Po. Me Ludekyn se me këto subjekte tjera jo, a? Jo, jo. E keni di që keni me mujtë bindë shumë, a? Po. E vërtet. Edhe kena ditë edhe për trëndafila, se s'ka e një. Qa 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 e në mafi, pa di ova. E, një... Agon, një të bimë e pat Albini këtu pa e 7-8 muje. Po. Zdimi konë bashkë në patirë do djeve të Gjakovës edhe shkumë. Edhe thira unë një shok temi, thash, a përshkojma se në ka thira Albini. Thalel përshkojma, rëtha. Vetë që këj Albini tha o jetë pa e ngullë, pa në ngullë neve, thasë, të në ka ngullë të në partitë politikë. Tjerë dhe më Albini në arbërin më snejtë. Po, unë Albini në arbërin, po, në takin. Ishtë një kështu një biseda thjeshtë. Një konë gjithë njerës me përvoj, po. Profesionet të ndryshme dhe njerës lërësht me kompetencë që flasin për për lamine vetë, edhe në ka një mu shumë atë natën, fakt, kina naj gogja gatë. Mi diskutu shumë gjana dhe na ka nimu edhe në fushat. Se kemi po. Ditë që ka me përmtu. Për ndryshe kina më shku mu lanë Vilipoj edhe ma shpejt. Po, po rrugën... Shka një projekt i rria. Po, Albini e përmtoj, shtinin program televizijës që mu bu hap rruga prej Gjakovës në Shkodër. Po. Edhe shkoj ma halajta. Që pasu krytojt edhe që ato qmimet e dhomave mujtë me që apja se ullë. Jo, që do në lalë mu martu, që në një vetën alat po. Tri. Nalo Mardion, kena mi bo banesat për qifte. Po, s'ta fole për statusin ton, personel. Hala Beqar. Hala Beqar. Hala Beqar. Aje, atë ka zonë kusha, a ke zonë e kona? Pa i shku me shtag, me zonë po, peshqi, jo, në kote shtagat. E, shoqe, qika, që një marë këj Fardioli, edhe me shkollë, edhe deputet, edhe me tonat mija, që fa kolleja i saj poshëm, shka një ka pëtni? Unë i si gjoj... Kho një ma, e ka përshaj fërë të... Spasim... Ja, jom kësut me i shoqe pak ma... Po, ala shoqe, po... Po, po dhe... E na të dalë bashkë. Shoqe plus, i thoi në sërë. Plus, plus. Po dhe... Po, adhen, i së gjojmë gjithë dhe mu antarësu mas pari për të ndosje. Po. E rrisim antarësin. Po, po, ani, shumë mirë. Tolja, a shkojmë pak pushim e këthejmë pas pak. Dhe gjusë të Radio Gjakovës i këthejmë në emision me mysafirin, kryetorin e levizis vetëve dosja Dega në Gjakov, Agon Batushin. Agon, a mërzita, a shpinin vetën e? Unë për një vetën shumë mirë, se nuk kom qenë ma jetën kësi emisioni ardhuse humoristik, gjithmonë në emisione ma serioze, së mund të punojnë shumë mirë. Po ne se une besoj që interesimi shtetarve është ekziston, me dërëtet kanë qef njerëzit me të pasë, ka shumë njerëzit që nuk të kanë njoft, tash për një herë i bo VIP. Jo, zë besoj. Shkojmë pak që të marketing të aboj se s'kom qore pa bo. Akon, nëse hynë shtëpi të rej ose në banestre, duhesh me vizitu homestyle në Kosovë. Që aty i ki krejt sendet që i duhen një shpije. Në tonë prej stazave të pijit, derëzit, të perdet, të dhoma fjetës, dushek, jargën, kuptohet e mërë atë qiken, që sonë të leja qiken pak ati si... Sonë të filo pak. Po, si pikpytje pak. Si atine, edhe i gjonë gjithë shkatër. Po, e përshëndesim edhe Amir Nagocin, mandej mirës më furnizu e nërtil, që qendrë më modë të rektorën Gjakov. Pse? Pse është mirë për qytetin e Gjakovës që ato pare që i shpenzojmë na, ma mirë mi shpenzojmë në rtil, se mesin Gjakovë se sa në këto supermarketet tjera. Thjesht marketingin pibohem të mund që shemi lokalista. E përshëndesim edhe në rtilin. Lulin. Po, Lulin.
Nërtilin, Matje Bra dhe Qëndresen, edhe kalojmë të Rina. Rina është një firmë e cila kreç ka i duhet një banjës i gjonin në Rina, du më thonë tu fillu prej pasqyres dhe të tushkabinat, koda të ndryshme të cilet janë dizajn i fundit. Edhe në kuadrë të Rinës ka fillu të punoj edhe saloni mobileve, gjoni edhe mobile me çmime shumë të arsyeshme edhe shumë kualitative. E përshëndesim dhe qëndrime dhe Shrif Nagovcin, mande nëse u thonë diku jashtë që fluturon, duhesh më mentush. Po. Ha, ai është ndëgjues i rregullt në përkro. Edhe e di që është më vv. Po, zakonisht me autobusat mentursit. Vv. Këta e njësoj si Volkswageni gjermanëve. Vv. Për na, a ke pa Volkswageni ku kanë bo në fillim. E kanë bo se edhe më rëtullu nuk rëdzot. Këta e prapë marë, që ashtu timi edhe na. E përshëndesim edhe agencionin e Armentursin, i cili çdo vikend organizon fluturim dhe shkuar në Istanbul për 179 euro. Armentursi është gjithin shërbim qytetarëve. Kalojmë te shitoreja telefonave celular Mobi Shop Ori. E përshëndesim Orbin, ministaf të mrekullueshëm, ku shef i grupit parlamentar të Mobi Shop Orit është Hekuran Soba. Një i thtar i devotshëm i vetëvendosis. Është antar i kryesis. Po, po. Ku ma thynë mu pas fortin shkova, i thash Hekër pa e ko. Ja këthema Facebookin e moqëm, i thash ja votova për PDK-n. Tash, bërë shka të duhë. E përshëndesim edhe Mobi Shop Orin, butiku Almira në rrugën Ylmërina, një butik i cili ekskluzivisht është i furnizuar dhe i parisur me mall gjerman. Ka për mdoqët që ishe adhërusi garderobës firmato, a? Ashtu. Mirë është me vizitu këto. Vahi tash edhe si kryetar, ku shkon edhe si deputet. Unë e di Italia, që aty të që ato dugojt e mija, që aty në të poshtet në mazgjohet, jënë këta Turkanes. Që ata i kanë vesh krejt qëta njerë, shka në marrë me politikë, shka kanë vendosë, shka kanë pasë funksion. Po, se unë i shisha, pi dugojt se jeme, krejt që aty në vesh. Ta shka kanë pagu, a s'kanë pagu, s'di, si kumë po. Dhe që ama për veshin e tëne, jënë kujdes Turkanat, mirë që ju bune e reklamë dhe tëne. Centrëmolli, vendi maj për stacion për të gjitha grupë moshat, garderobë dhe mbothje për të gjitha grupë moshat, restorante dhe bare me menu të begatshme, për të rritur dhe fëmijë, do të thonë restorani Center Mall, është një kënd bibliotekës, ka libra të ndryshme, mastin, janë ato këndet për ushqim të shpejt, për venari, lodra fëmijëve, më të vërtet është një objekt i mirë, konxhemi është shumë komod, mirë është me pi kafe aty ne. Shkojmë te Çaça Taksi, kjo një firme taksive, më të vërtet, shumë e sakt, shumë e shpejt, me kera tri, shumë komod, dhe janë vazhdimisht në shërbim të qytetarëve të Gjakovës. E përshëndesim edhe Çaça Taksin, të cilin mundemi thirrë në numrat e telefonit 955-700 dhe 955-800. Mu kanë lutë stafi, mi përshëndet, e përshëndes Gjeneten, e përshëndes Lulen, Burimin, edhe ata tjerë të cilët punojnë në bazën e bon stilit të Çaça Taksit. Shkojmë një shitore në qashit vogël mas kafiterive, Lurik Smolicës, djali ka hapë një shitore kamerave të fsheta, vërtet kamerave të sigurimit, të cilat i vendos në objekte afariste, në shtëpia, dhe banesa,
për mi vëzhgu, mi pa kush për dje, kush për dje, mas nej e vendos edhe videofonin, thonë në shef personin, kush për dje, qit pëlqen, qit pëlqen, i thus jam këto dhe e vazhdon rrugën, kamerat janë shumë kualitative, dhe më të vërtet këtë djarë ka bo bum, se për ka pun, e për shëndesim edhe Lërikun, kalohim të restorani Natyra në Shkukës, një restoran me një ambient të mrekullueshëm, nëse ka parajs diku Gjakovë është restorani Natyra, e, ka menu europiane dhe shërbim profesional. Ushqimin vendor dhe me fruta detit, edhe kret bio, duke filluar bashkëtor nga 23 nëntori, çdo të shtunë, mysafirët do t'i arkëton pella kongës shqipe, nizafete, shala. Mirë është, hyrja është gratis, urdonin dëgjoni nizafetën që kini disponim, kuptohet, e qitnja dhe kajgot, shkojmë të qebaptohet të ordi, në afërsi të gjykatës komunale, menyte lloj-llojshme nga skora, si dhe doner, hamburger, ramstek, kofshat pulave, file, si dhe specialiteti i mëngjezit qorë me mishë të pulës për 1 euro. Unë e posh këtë djali për reklamon në Facebook edhe që bon tava me porosi. Në thonë tava, që shë bojë, që shë kema detin zakonin në Gjakov, tavë me tavë të furës, e përshëndetim edhe ardhin edhe urojim punë të breqetshme, edhe në fund pompa benzinës në Simbakia, për njoj be Simbakia, është ka bo një ndërtes, edhe ka fillu me shqitjen e banesave, banesat jënë të masive të ndryshme, dhe më thonë të fillu prej gasonierave, deri të ato që jënë me shtu me metra katorë, ma të mdo, edhe banesat, dhe më thonë, besimi është inxinjerën dhe të mëtërisë, ka përbojnë këtë lami, edhe jënë banesat jënë konfor me material kualitativ dhe të dimenzioneve të ndryshme. Që kjo ke marketingi jam? Agon, është interesant dëgjusit e Radio Gjakovës të dinë diçka për Albinin. Për shkruna Albin Kurtin, liderin e levizisëve të vendosje i cili më dëvërtet për mu është një shembul pozitiv se si njëri i fiton zemrat e elektoratit edhe si duhet të marrë pushtetin edhe si duhet njëri të ndërton karjerën politikë. Ka shumë gjana për më full për Albini. Unë kanë thonë edhe tjerë që nëse në shekullin 19 kanë qenë rilindasit, si që është lezit frashri Irnim Derada e shumë Pashkovasa Qajupi, Naimi, këta po gjithë dhe në shekullin 20 dhe më thonë kanë vazhdu i det e rilindjes, në shekullin 21 është Albin Kurti për kret kombin shqiptar, edhe jemi me fat ne si kom që jetojmë në kohën me cilën Albini është duke vëpër. Është një fenomen, unë hera po që analistat politikë të Shqipnis ka njësë mi lefdu Albinin, që ata ta gjithë një kohën skeptik saj për këtë funksionarëve tonë politikë. E qëdiqme, nuk është e qëdiqme në Shqipëri, në trojës shqiptare, po kanë fillu edhe në Serbimi lybë një lider si Albini, sepse mënyra artikulimit, vizionin që ka Albini për, normal Albini ka vizionin për shqiptarët, Po, përgjësi po, dhe se vujnë prej politikanëve që janë shumë agresivë, kanë gjuhë rreqe. E ka poshtë është një intervjistu nga ledzova ti, krejt të dit, e ledzova sërbisht, ja këshim pas postu. E unë sërbisht zi. Po, nëse na që kemi jetu nish, edhe që kemi punu në këto organizatat shtetnore, dime dhe pak njofin sërbishtin, një sërb ishtë deklaru, thot, aj
o ka folë shërbishten, ma mirë se Vucici edhe Vulini. Pa Albinin, që kishë pas komentu, po të lumë Kosova që ka këtë djallë. Aja, Albini e folë rjasë shumë edhe anglishten. Po. Nuk e di me për gjuhë po. Tjera, përshka këse nuk e kom dëgju, e kom dëgju sërbisht, edhe, po nuk e marvesh. Edhe shqip folë mirë, shqip të thonë kretë. Së diskutohet. A është një ndërmendimtartë edhe politikantë mas shumë shqiptarë. Albini e mbi gjitha është motivusi ma. Edhe neve të rive na motivon. Edhe nuk na motivon si tjerë që shë motivojnë, po ajtë të motivojnë për me ledzu libra, për me studiu, që ku ta merë një punë, mi kry, dhe në fund, edhe... Në ndërshvari, po. Edhe shumë i thjeshtë. Unë e Albinin e kom taku në 2013 për e të parë, kur kom kandidu për asamble, kemi postu një takim në po. Pashtrek, edhe unë në pauzë ta shkoj t'i tregoj kush jam, po. Përshka këse so kisha ardhë. Edhe më pyti për babë, nanën, vllaznit, familjen, përgjithësi. Edhe dy vjet tjera, ne nuk na harra me komunikuar me Albinin kështu më ullë. Intimisht për vërtetësisht punë. Vetëm jemi përshëndet, edhe kemi vazhdu me punë që i kemi, aktivitetet. Pas dy vjetë jemi ullën Skorpion këtu që ka qenë të palati. Dhe kësi ullëm pyti për nanën, për babën, për nanën që shpoj shkon puna në ambulant, për babën që shpoj shkon marketi, vlavi që ka bo me studime, edhe t'i qysh një njëri aq i angazhun me shumë obligime, me sa dokumente e libra që duhet, dokumente duhet me ledzu e libra që ledzën ai për se ka si pasion. Edhe në fund me mamajt mend, e son qytetarët i takojnë edhe në fund e ka mamajt mend ku punon baba jam, nana ime, vllavi që ka bu me fakultet. Edhe kjo të regon për një inteligencë që ka Albini tja zakonshme. Edhe shka ka paralajmru Albini, me vite tana ka ndodhë. Me thonë ka thonë që kështu të ka ndodhë. Vizionar është ledzus i madhe dhe njëtën kohë kur ledzon, je aktiv, ki vizion, e kuptojnë edhe gjitho politik që bëhet sot, fa pasoj e ka me pas nesër. Se për mu, politikani duhet mi dit që atë dorë që e qënë për me votu di shka që fa pasoj e ka me pas, i vetëm vitin ashëm, po për 5-10-15 vjetë ashme. Që kjo është politikani që i duhet Kosovës dhe unë për vetë i ndihem shumë me fatë edhe shumë mirë që jam në të njëjtin subjekt, me të njëjtin vizion e me të njëjtin koncept në linjë. Ti kështë pas talet dhe për rështim, kështë pas gjithë partin që duhet. Edhe në shkollë për thonë, më thanë të nëllal, akoni në rështë kur rike, dhe ku njike, rike njëve s'ka të kekohë. Jo, a di që ishë mund ka bo përshypje, zakonisht shto kote e fundit Albini e kem për cilë, shto ku ka qenë mësafirë një interviste në medijat të ndryshme, unë e kem për cilë të Sonila Meqo edhe të kjo Blendi. Zakonisht ta dyën shumë përgatikin ta si gazetore, zakonisht kretë këta politikanë Kosovarë që ju shku të këta dy, këta një farë mënyre, adhe ju në konë matë superior, i kanë shkel, di që ishë matë rëtërikin e tyne. Po Albinin smutën. Albinin e këmë po edhe shumë komentet dëgjuzet, dhe më thonë qytetarëve Shqipnis, që i kanë kritiku edhe Sonilin edhe këtë Blendin, ka thonë këtë djali, ko ka shumë i përgatitin, ju le pa tekst, edhe veç, adi mos, ata lëpëshin diqysh mizon gusht, adi, se zakonisht, da zëtoj ku thirë si misione, si intervista lëpën dalë pak, për me mësafirë nga ditë me aty Albini ka qenë fenomenal. Gënë, shka me nënë, që me nëmi ka Albini për Gjakovën? Edhe për Gjakovarë kuptohet po. Kështu nuk e kom vetë kur. Po. Dhe po kom dëgju të folë për Gjakovën, sidomos mas ati takimin që e përmenda ma heret. Po. Albini nuk e ndonë Gjakovën prej Kosovës, tash kjo është koncept edhe i vetëvendosës, po. Gjakova është pjesë e Kosovës, ne nuk mujmi të trajtu Gjakovën, kështë me thonë, pasha, po. Si me thonë, pa Gjakovë s'ka Kosova, po. Qëtë, po. Po, është pjesë e tansisë, sepse kretë një puzzle. Po. Duhet me
Po, Albini ka një jashtëzakonisht respekt për Gjakovën. Din shumë mirë të kalunin e Gjakovës. Një profesionistat kreti një të Gjakovës. Edhe një fjallë që ndëgjova atë natë prej Albinit, tha që nëse duhet mi jap me pas Kosova hovë për parimin, Gjakova e ka bazën e intelektualizmit për cilën i vinë Kosovës. Po normalar ishtë qëtësun në far gjendje Gjakova sot, sidomos për kur të flasim për atë kohën e fabrikave, kohën e njerëzve intelektualë, të penes, po dhe të fushkës që kemi pas se Gjakova ka japë shumë për në luftën e fundit. Po? Po, të them, thash, rovdin, të them drejten, nuk është që e kom vetë, shka mëndon specifikisht për Gjakovën, sepse a i mëndon mirë për kretë Kosovën. Kemni, tola kemni të gjusë, hadë marë për herë, mirë mbroma. Alo? Mirë mbroma. Për shëndetit ndërruar, veç mundësisht, mundësisht ka zonë e shukije e njën edhe përkoll ki votu. Gjenë mirë se erdhe. Faleminderit. Mirë, Gjin, me siguri kjo votuar ju të diaspora tjene, nuk po të pësë se une pak bune e gore për këllë kjo votu, po më të vërtet, këta kanë bu një bum të malë, një ndryshim të malë, prej pozites, jo, për vetë vendosin e kom fjallin, prej opozites, marmi ma shtetin, me qenë pozit, kjo rral herë ndodhë me nej shtetë. Jo, ndodhë shumë shpesh, se unë me se që jetoj në është 25 vjetë, hajtë se për presë të folë. Po, folë, po të dëgjojmë. Po, ndodhë shumë shpesh, sepse në është ku jetoj në 25 vjetë, ti mund të rreshë Austriakun vetëm një herë në votë. Po. A i dikush një subjekt politik nëse të mashtron 3 herë dje që e budoll. Gjin, po, ajo është... Nuk është plaqk, nuk është plaqk. Evropianet jetojnë në përmes tatimeve, në përmes parkingeve. Para me ndoni, vetëm para me ndoni, Vjena, shemë, primar Vjena, ku jetojnë, unë jetojnë 200 km ljarë Vjenës. Vjena, ka se lajnë me 100 miliona euro, vetëm në përmes parkingeve. Parkingeve. Gjen, nese ato e në pushtet nërë ato pun që së mujme ndryshuna. A kina e sanë për Gjakova, a dëmi përshëndet në ikona. A të ka morë mali për Gjakova.
O ty, ti po duke mi pas dy par mani, i par për Gjakovë, i par për Austri. Diçka ne pyetje për mysafirin, deputetin e arshëm, i cili kam i përfaqësuar dhe mi mbrojt interesat e qytetit Gjakovës. Faleminderit. Gjin, shumë faleminderas që ju paraqite. Hajde kur të jesh në Gjakovë do pijim kafe bashk. Hajde të përshëndes. Përshëndet edhe atje, nëse ke shqiptar apo gjakovar, me siguri i ke. Hajde, tung. Kalofshit mirë. Çdo të mirë. Kem të Albini të folë. Kështu në tavolinë qësh... A pin? Albini? Po. Jo. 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 Me knu a knon, a kini një janë të knu. Që tash, a sinë tash, që djallë tash, muj me thonë gazetohaj pyjtët, a konë, që bërë ju Gjakovart, kini deli për muzika, për në knu në kongë, dush me përgatit. Ha? E knon politikën mirë. Po kësot në erë nuk e kom dëgju, të knu, nuk, së përdi. Mirë kështun, për shemëll, me sigur i kini pas në dark. Festiva, nej dark zyrtare, drek zyrtare, zakonisht servirohet, kaj gotë, konsumohet, kaj gotë, alkohol, aperitiv para drekës, a së të ka ndodhë mi pa të pia? E di që ka që një gotë, ku i në akon të shenjë në Lubisht, po njo ma shumë s'kom pa, nuk e di. Së di se na merë ma shumë aktivitete politike, jo me jetën personale njëni tjetërit, edhe... Albini është i martu në ka një qik, i vajs, po. Po, ka... Natyrisht, jeta personale nuk është edhe jetë publike. Jeta private, po. Private, ka një grua cila është profesoresh, është... e njohim përshka këso boj lajmë. Dhe po Albini është shumë i përkushtuar në politikë dhe mundohet me atë sa kom pa, se nuk është që na rrim shumë kështu të themi. Po. Po atë sa kom pa Albini është edhe i përkushtuar në familje. Është ka falendëruar dhe publikisht e kanë pyet kohëve të fundit shumë për familjen e tij. Dhe nuk, s'e di, nuk kam në i koment ma tutje, vetëm e di që Albini shumë pak bën gjumë. Po a? Përshka këtë angazhimeve që ka, ka herë bëj pyetje vetëj se qysh po mund, ataj mu vazhdushme, aj ka pushat vazhdushme, na kina një mujtë dy, po aj ka të vazhdushme. Edhe, po, është Albini, nuk mund është mi spjegu se qysh... qysh mundet... Të shanta ideal, qëfar dhuntije ka, qëfar talenti për me të bindë. Pa e folë realitetin, po. Edhe përshka këse ka pasin ledzimin, ledzon shumë, ka një diapazon të tepër të madhë, dhe artikulohet shumë a mirë, përshka këse... Po shumë sjeshma, shumë i kuptushëm, shumë i kapshëm. Po, është... aftësia Albinit dhe për këta është lider i vetëvendosjes, tash edhe kryeministër i Kosovës. Bujar Matin e paraqitet nga Amerika, thot përshëndetje Lal, ju edhe Agonit i dëshoj suksese së bashku me delegat tjerë nga Gjakova. Vetëvendosje erdhi dita. E një dëgju si regullin shoki imi, Bekim u shkole nga Deçani, thot përshëndetje Lal, kalo mirë, a ka ra borë të ju? Se të ne qysho ka bjen dherën me gjez mush e ka Deçani, në ka bjen borë të alet e ne? Jo. Jo. Bekim,
Dhe që anë janë nëjshë për Gjakovës, për... Kanë malet ma, për... Po, po. E... U nese pak po ankohen, së është ka një jetë zonin dhe gjusit, po e krym... Hasan Buqinca, po thot, Lel, a ki në plan dë njerë mi thirë, Linda Morinë në emision, kemi nevoj pak me prish nervat. Hasan, harro që të ofert, edhe që ta plocaj këtë dëshirë. Duk i aguar, thot, përshëndetin ka Dizeldorfi, Lel, dhe stafi të Radio Gjakovës, edhe... Arbona Pulloshka, Dobroshi, thot, përshëndetin shumë... shumë suksese për ty Agon. Arbona Pulloshka Dobroshi. Shonë në shoqe. Po është martunë në Pej. Përshëndesim se koha tonë na ndëgjon nga Peja. Po. E përshëndesim edhe Taulant Kryeziun. Ha? Përshëndetje. Antorin e vetvendosur që fatkeqësisht ka shumë me një parlament. Bërat thoshi thotë përshëndetje Lel Agon. E përgëzoj e goni si deputet të ri në parlamentin e Kosovës dhe juroj suksese. Pyetja ime për Agonin është se sot do të bashkëpunoj qeveria Kurti me qeverin Gjini në Gjakov dhe do të vazhdojnë investimit e nisura nga qeveria Haradinaj. Mos të arrojnë që shkëputit e tila komunës ton i kanë kushtuar shumë ndërvite të fala dhe suksese. Faleminderit Brat për këtë koment dhe për këtë pyetje. Njëtin shqetësim e ka ndalë dhe kolekt këtu në... E përshëndesim dhe Arbërien që ka nëmë të gjënë. Përshëndesim dhe për Arbërien. A, sa vote ka marë Arbërien, ma shumë se si te jam ma pak? Ma shumë. Po, a, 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 që kjo bashkëpunimi me qeverin Haradina i me pushtetin lokal? Po, jo, nuk ka nevoj mu shqetsu. Projektet që kanë fillu, kanë mu vazhdu. Natyrisht që janë disa procedura, të më thonë që duhet më shku në qeveri. Po, mi marrë ato. Mi marrë ato, janë letra që këmbejen e këto, po nuk besoj që do të ketë naj stopim inatëqor, se nuk jemi ashtut. Nuk dojmë kitë loj qeverisje mentaliteti qeveris për dojmë ndryshu se për këtë qëllim kemi edhe kemi kërku votën. Po natyrisht projekte që janë mirë të arsytune, mirë të projektune edhe të nevojshme kanë më vazhdu edhe kanë më bëllë të reja. Po nuk kam e pas dalim, jo qeveria vetë vendosë se është në Prizren, tash mi përqendru fondet në Prizren. Po. Po do të jetë domethënë përmes grandit tret, fondit tret apo grandit tret që do të bëhet për qeveritë komunale, ku qeveritë komunale përveç grandeve që i marrin me ligj, mundin me apliku përmes projekteve, edhe me fitu grande shtesë përveç atyre që ju takojnë. Kështu që kanë ajun edhe kjo rruga Gjakov Shkodër, kjo që po zoti më shkurtu. Kjo është projekt qeveritar, jo komunal. Po, a? Kjo tash pritet më formu qeveria e re, natyrisht ata do të punojnë me qeveria e re do të punojnë me planet e tyre që do të hartohen bashkëpunim me ministrat e ri dhe të do të përgjellen. Është premtuar dhe natyrisht që do të punohet në drejtim. Tash afata unë nuk mundam me jap, ama do të punohet edhe kemi dëshirë gjithë më parë rrugën Gjakov Shkodër, siç ajo ka qenë edhe një ndër dëshirat më të mëdha tona si Gjakov. Rikthimi i lidhjeve të vjetra tregtare me Shkodrën edhe ma shkurt më shku në det. Edhe një pyetje që ka një karakter të shumë të madh kombëtar. Po, nëse kështu na gjenetikisht jemi të lidhëm Gjakova Shkodra, shumë senet përbashkëta kemi. Agon, që kjo ikja që në djemve nga vetëvendosje që kjo PSD-kja? PSD-ja? Po. Po. Ta u bom PSD se s'ken në fillim, po. Po, a disi këta e po në shërin, kjo konë një potez, mu më dhime që këtë diton Qaushi, që këtë djali, unë menoj, më kërëm e to
me majtë desa konë vetë vendohë, se bisedojsh kështu në... është djali mirë. është djali mirë, është djali nëshëm. Edhe më dhimet e djali që dole atje, se kështë qena në vetë vendohë, se me sigurit Gjakova, du të kish një deputet më te për parlament. Po, më ndoj që... Unë i thëmë të rëndafilat. Unë i mëndoj që unë i quj të rëndafilat edhe të rëndafili vyshkur. Edhe vyshkën më të amon tash në këto zgjedhje. Natyrisht në çdo parti politike, në çdo subjekt politik, ka pak neci, ka mendime të ndryshme. Edhe vetëvendosja ka demokracinë më të madhe, më të thellë se këtë subjekte të takim e kanë bërë në bazë të ulëmtimeve prej organizatave ndërkombëtare. Po mënyra që është ata zgjedhen mi sulmu për zbranshmi vetëvendosjen, në fillim kishe për parime dhe për thjesht si mendimi ndryshe në vetëvendosje, po aty kishe qenë një mendim me thellë që e pom pastaj në... Ka litruje që t'ju me edhe. Po, mendoj se disa e kanë bo qëllimisht e disa e në mashtru. Fajna nuk ju kemi. Unë e kom zavëncu, du më thonë dritonin pasi kaloj andej, unë e kom zavëncu pas zjedheve të brendshme, nuk është që kanë lonë nëj shenj, pos që ma shumë ka qenë në popull si një farloj jo sigurie që vetëndosja mundet me fitu tash e dule. Për shkak se tentativa të në ka qenë mi demoralizu elektoratin, pse jo dhe aktivistat, dhe ne tash edhe në këto zgjedhje pam që domi të ne ka qenë minimal me së tomë fari pa dukshëm, pos që në kanë marrë pa kokësharje për shkak se në sulmëshin kretë kohën, mazi u bon ata se për dukyja, nuk ish kuptim. Si mu dohën e sot prej, unë jetoj me babën në shpi, alas jom dalë në shpi, kom ne. Dhe si njesë unë me dalë, me i shpi tjetër edhe me i sulmu babën tam sot muna ose printe mi ose vlazhejt e mi që s'ka kuptim kjo përpune edhe nëse ki dalime konceptuale po këto fillu më bo shumë inaqore shumë tendencioze edhe u po në fund ku përfundun edhe i dulli arpalyki që thojmë në Anxakovi krejt kësaj pune edhe sot jemi nam qytetarë i api ato që e meritojnë. Në vjekesh për dritonin, po ka qenë zjedhja ti. Por ne përfolim si bashkëtetar Gjakovës, si më dhe të dhe djallë, mu më mërmeni edhe shumicit që djallë i nërshëm, djallë i mirë, po që rështimi që i... Ti shka qeter, për më doko që unë e bësh u befasova sa shpetë në shkaj koha, se zakonisht dëgjus një shprejnë muzik, po në s'kemi lonë mongi, javën qeter e kemi një orkestrë fenomenal. Kini mi po do një forum të rinjohër të muzikës. Agon? Unë lalë për fund po, për të falenderoj, për ftesën, folëm sot pak pa dorza, po. Se na në fultore, në për debate ma serioze foli me gju standarde, po. Edhe në fola pak me, po, me gju, ashtot, me gju në shokve, me gju Gjakovës, që folim na në për me shështnije, po. Që sështë e zakonshme në për emisione, po mu më boni mundi shumë mirë, se si me qenë me snesh. Ti e në shpitone të ke fundit. E unë i falendoj shumë edhe njëherë krejt votusteve të vendosjes, edhe ata që më kanë përkra mu, edhe du se cilin 3-3 mi motivu që nëse nuk është e thane me konë pjesë e partisë politike, subjektit politik, me thonë që për kontribuj politikisht, mundën përmes organizatave, mundën jetë përdiqme, se qytetari politik, apo vetë fjela qytetar, ty të mvesh me politik, ama jo me parti. Kështu që sa më aktiv që bohen, në qëfar do lloj forme, në jetën e përditshme, për të mirën tonë të përbashkët, është shumë më mirë për gjithë ne. Pavarësisht, unë i ftoj gjithmonë subjekte në politikë, po ka të tjerë që
nuk pajtohen me bindjet tona politike, le të zgjedhin edhe subjekte tjera. Po ku shkojnë ato subjekte, mos ta ndryshojnë vetveten, po ta ndryshojnë subjektin përsëmbrëmshëm në aspektin pozitiv. Edhe për të mirë. Për të mirë, në aspektin pozitiv. Çka kjo kontribon shoqërisë tonë? Për foli tash personalisht, mu më kanë kurdoher, kudo, në përkrajën, në mbështetje, edhe nëse kanë në egzim, po edhe nëse kanë në kërkes, në ankesa kërkes. Ti i hapur. Unë jam i hapur. Edhe ndaj PDK-s, edhe ndaj OK-s, edhe ndaj alternativës. Për krasë të tënë po, për shkak se ata janë qytetarëve, na janë shërbim gjithve pa përjashtim. Mirë, a ma shumë në po mimoza, juve herën e ju mimozës. Hajde një pytje pak shtu ma. Aja pytje se ta bojnë që dorë, ma shperti është që ka bojnë mimoza për Gjakovit. Po, unë mënoj që jënë reciproke. Po. Është reciproke gjdo sanë dhe mimoza u bo deputete, ka marrë 22.000 vota si kandidateve të vendosjes. Nuk besoj që do i kish marrë nëse i shku për nëjë subjekte tjetër 22.000 vota. Goni! Po, kjo i bjen rështimi i dur politik që e tha ma heret. Pra ndaj unë e pres prej kryetarës dhe prej alternatives bashkëpunim të matutjeshëm për të mirën e Gjakovës e për të mirën e krejtë Kosovës. Fejs dhe mirë, thot përshëndetit të përzemërt e në veçanti për mikun tim të çmuar, zotni Agon Batusha. Agon i shembull dhe model i një të reju të ngritur dhe me plot vlera. Faleminderit, Fejs. Fejs është shkrimtar. Po. E ka butu librat në Spanjë, Meksik. Është i Gjakovës. Po. Po. Nuk i bën reklam shumë vetës, po është ja zakonisht djali i zgjut dhe shkruan shumë libra artikulushëm, i ka libra të thellë, e ka me poezi shumicën, po poezitë janë shumë thella. E ja kanë botu në gjuhën spanjolle, në Meksik, në tash ato qyrë me këtu i ta. Ka edhe po. A shiten këto librat ku ka? Nuk e di se unë marr kontakte direkt me Fezën edhe më jep librat e tij. Po me siguri që ka edhe këtu i ka dërgune për Fejs, jaren qitë ma bërën e shkruje një vjerës për mu hadhe i natë mësa fjerë të unë në mision. Në përshëndet edhe Shkelzen Kadriraj. Agon, me siguri kur pritni, kur kustiohet parlamenti, kur keni takimin e parë? Shansin e parë. Na kena prit që bot, do më thonë, mas certifikimit me na 2-3 jave. Ashtu dhe thotë edhe ligji, janë disa afate kohore cilat vendos presidenti sa mi shfrytzu. A shfrytzojnë për afatin minimal, a maksimal është çështje e tij, po janë edhe do aspekte tjera ligjore që s'po jemi spjegu. Po me këto sot që ka ndodhen PZAP-ja që i mor disa vendime, tash kanë kalu çështjet në Gjykatën Supreme. Po. Shumë çështje. Po. 72 orë ka Gjykata Supreme me vendos. Nëse vendosin më rinë numër kutit, ato që u kërkun 1400 sa u kërkun. Ka më vanuar edhe çto kutit që janë në shërbim. Po, e çuditshme është. Po. E çuditshme është se na kena kërkuar që sa vite mes mi pranu fotat e shërbimit që vinë në mënyrë sepse vinë në mënyrë të organizuar. Po. Nuk po dihet kush. Kush i dërgon në mënyrë procedurale nuk janë. E çuditshme është që 2-3 zgjedhje PZAP-ja vendos me numër. Këto zgjedhje vendosin mes me numër. Dhe tash tashojm çysh po vazhdojmë tutje. Dhe nëse vendoset më rinë nëmru ato 1000 kusur kutia, do të gjatë procesit 2-3 javë dhe rrëdhe me shtyjet, edhe konstituimi parlamentit, ku shtyjet konstituimi parlamentit është formimi qeverisë, kështu të shkanë dhe prolongohen vazhdimësi, po shpresojmë nëse gjanat po shkojnë, jenë të shku mirë me LDK-n, pavarësisht deklarimeve në media, në takime kështu të ata jenë te për bashkëpunus. Ta shtatë duhet mi fshu dhe këtë qështje në njësmes nëse kalën pragin qysh tek
Nes kam ledhe vetëndosja, kryesia vetëndosjes në Prishtinë dhe i shqyrtojnë këto gjana. Për shkak që është një situatë re e krijuar për cilën nuk është ne Gjakovar kryesia vetëndosjes. Është Arbria. Arbria po. Është Arbria. Po. Po. Unë kisha shilu ku të shkon ledhet parlamentit, parlament. Me siguri tash si parti fituese uli ballore po. Mes po. Çorba çat du da bajle gatë të që ne ka rrisin gatë. Ani ti djali i po dhe beqar po dhe gjakuvar po dhe i menqëm. Desat bot parlamentit po, dhja me zbeqar. Qajo ka përvojnë ati, ka përvojnë punë parlamentor. Edhe të mësën shumë sena. Bashpunimet jenë të freqme. Po, gjithë mojë. Nëse unë ti je të kërcho. A veqë të mundru. Mirë, me agon, mund të falenderoj që ke qenë në safir, edhe të uroj sukses në karrierën politike. Faleminderit shumë. Mundësisht qytetin e Gjakovës ditën ta kesh si piknisje edhe jo si pikë harresh. E gjithmonë, pa tjede. A dëshërën mi falendru dikona, mi përshëndet dikona? Për më besoj që i përshëndet atë gjithë pas aktivistëve të vendosjes, në sa me lejohë që... Ata vëzhgus të keni fenomenalet atë djema. Vëzhgus... A ti pëse se unë si këm përcel, po këm po juve për nëcimin e juj, për vëzhgus e juj? Por, ata ka najtë dhe e orë të vona... Ata shumë këntorë, po. Pa kur si kur zho, a mi më thonë jam vullnetar, se sa që edhe kompenzimi... Ja, ka, ati, ata përshëndesim në qëndimin e agjosës, bërë, aji. Përshëndesim në qëndimin. Nga dimin. Po, ti përshëndes, unë du mi përshëndes si kryetar, gjithë aktivistat e vetëvendosjes, gjithë antarët e vetëvendosjes, gjithë përkrast e vetëvendosjes, që s'kan kursi kur kur gjo. Jo vetëm në këto zgjedhje, po që një kod gatë, se vetëvendosja ka fillu veprimtarinë e vetë prej vitit 2004-5 edhe nuk janë dalë, janë nisë me pak së dhemi shumë edhe se cilje ka kontributin e vetë e në kohën e vetë po normal tash jemi të rritë edhe vinë edhe tjerë që ne japin edhe energji edhe ne japin edhe ide të reja so ma shumë që bohëm, so ma shumë që rritëm aq ma mirë kena mu zhvillu edhe kena mi zhvillu edhe vetëvendosin pikëspari se që thojnë, pa pas shpinë mirë, nuk mund është me këshyrë të të kujshisë. Vetëvendosin e kemi gojja profesionista, po tash kena me fillu disa edhe ma shumë me punu në vetëvendosje, në Gjakovë po flasë, për zgjedhjet e 2021-shin që më ardhë fryma e ndryshimit edhe në Gjakovë, më ardhë një mentalitet i ri politik, e për këta ma meritor janë aktivistat që s'kan kursi kur kur zhjo. Për mdoket, Buqovi të nëjtë menimin edhe Buqovi u bo me vetëvendosja. E, në përshëndetë dhe në dire zotja të suksese, agonit dhe gjitha të mira. Fajnëri shumë, fajnëri. Të gjusë ndëruar, a disi me zbom edhe na, veç me muzike, veç me muzike. Ishte kënaqësi sonte, mi njoftë për së ofërmi, një djallë i cili, një djallë i nërshëm, një djallë shembull tipik i qytetit Gjakovës, i cili me këto, sa vjeç e ki, ishte 3 vjeç, a? 26 e ki, unese, me qenë edhe kryetari një subjekti politikën Gjakovë, edhe mi fitu statusin e deputetit, dhe i cili me ndojnë që më të vërtet do të profesor Gjakovën qysh, në ka hije neve gjakovarve mi desht dhe mi përfarsu e vendlinjen ton. Natën e mirë dhe mirën dhe gjoshim sonte një avë. Fajndit shumë, natën e mirë. Fajndit.